Shkojmë tani tek artistët që ndodhen jashtë ambientit të teatrit kombëtar. Ndjekim në këtë moment artistin Liçaj. Sepse s'kam qenë, po nga video unë ut me rova, sepse është fëmijë 300 e mori. Dhe normale është që edhe shteti poshtë, po them efektivët e policisë, në një lloj mënyre do ketë ndikimin atje lart, një çmendur. Unë kam vetë 2 djemtë në moshën e atij fëmije. Edhe kur e pash se dhe djalë dhe djemtë mi kanë biciklet, unë rënqetha. Sepse një moment mu duk sikur fëmija imi ishte aty. Si mund të preket fëmija? Këta oficer dhe efektiv policia, a e din që nuk duhet të bëjnë vetë qyqësi, po duhet të zbatojnë rregullat, ai fëmijë duhet marrë me shumë kujdes, të qohet në komisariat ose në qendra këshillimi, të qohet një psikolog dhe strukturat policia për këto gjëra i ka, të afroj prindin që ta qetësoj, po duhet ta dhunojnë atë farë feje, është fëmijë, 300 e mori. Dhe sinqerisht, po çfarë janë ata? Si ja u ka bërë dora, si ja u ka bërë dora. Se i ka shtafu baba i tyre, para se të bëshin policë, duhet të nxjerrin fëmijët të dikujt tjetër, po unë vras për fëmijën tim. Unë nuk jam i dhushëm, po për fëmijën tim unë vras. Të ma preki një fëmijën time me dorë, qoftë edhe efektiv policie, kur unë vetë nuk e kam prek një herë me dorë, unë e vras. Se nuk e kam pjell fëmijën tim që të marraj dikush tjetër. E kam pjell me dashurinë më të madhe dhe do i respektojnë të drejtat e tij sipas ligjit, kushtetutës dhe konventave ndërkombëtare si dreq, po si respektoj policia e bëj unë të respektojnë. Sepse është turp të rrihet një fëmijë. Është turp të rrihet një fëmijë. Me ka e tregon forcën më macho, 4 policë me një kalama. Po hajde tregoj këtu te teatri si 24 korrik, që i këtë si qenë rrugë. Dhe normale, e kemi parë ministrin që thot, është jamun aty, pjata e Zacikit. Se si pjatë Zaciki është. Jamun aty. Dhe o sinqerisht to fjalë që i them e ke qardhë më të madhe se jam djalë ushtaraku vetë, 300 e mori. Edhe di fare mirë çfarë do thot uniform. Sa punë delikate e vështirë por dhe e bukur është. Po të katandisen këtu, të nxjerrin fëmijën 6 mëngjesit me gas. Ndërkohë që dhe policia serbe dhe ushtria serbe në Kosovë fillon të veprimet operacionale 8 e gjysmë mëngjesit. Këta kanë vajt me gas. Kanë vajt kanë vajt të unaza, kanë bërë batërdin. U kanë heq njerëz edhe për vit tritat dhe ujnë. I kanë nërë ata fëmijët mos gësojnë asnjë. Ç'është mor ky makabritet? Ky duhet jetë shteti im. Ky është shteti i cilit unë jap taksat. Që në vend të më shërbej vullon këto që i del përpara, sepse i shkrepet një qartur atje. Ata efektiv policie kur janë betuar, kujt janë betuar? Kombit apo të çmendurit Surrelit? Se janë burra, dhe burri ka një kod betimi, ose bese. Kur betohesh flamurit, shërbej flamurit ligjit kombit, jo një kafshe, që merë telefon qytetarët me isha nga nona, që ati thush atit? Nga nuk të shpisë, më falë. Jam vërtet i revoltuar, se mos dukem si patetik. Pas fëmijën ty aty dhe më hikuturi, shumë egoiste, në prindi gjithmonë për fëmijën bëhet shumë egoist. Dhe ndoshta keq po them unë, prindërve të atyre fëmijëve mund thot, prit një herë pse mendon sikur është fëmia im, po ç'a ti bësh? Kështu mendon prindi. Direkt thot, po mos është fëmia im. Por të gjithë duhet me të paktën mor qitjane e lodhur, të paktën brezin e ri mos e prek. Të paktën fëmijët mos i prek mor kafsh, që s'ke lënë njeriu pa i trokitur në nder. S'ke lënë njeriu pa dhunuar e pa bullizuar. Të paktën fëmijët dhe pensionistët dhe pleq mor kafsh. Sepse është turp. Mund thot kushdo që si ishte kryeministri ati ishte polici, po mërë po, se peshku qelbet nga koka. Dhe koka e ati është jo peshki qelbur, po është qatë i thuash, është fekale. Skandaloze. Gjithsesi unë prap kam edhe një gjë tjetër, sepse këta politikanët tanë në përgjithësi e kanë këtë hobi, këtë qef që të përçajnë e të sundojnë. Çfarë ndodhi në të largëtin 5 korrik 2018? U shkel kushtetuta në 9 nene. Kushtetuta në 9 nene.
Dhe gjithë vëmendja që duhet ishte pikërisht të shkelja e kushtetutës, se është tragjedi, u spostua nga histerike e bashkisë, në një talava gazeta shëroz, kush për qau kë qarë tha i atje se këtu kur i tha, a u ble, as u ble, e tjerë, që është makiavilitet dhe perversitet politik, sepse duhet merrem me gjëra thelbësore e jo me tralalara, dhe u kalua, u lanë harres që u shkel kushtetuta. Ne rezistuam, fort, u përpoqëm të vinim lëvizje institucionet tona, ndërkombëtarët dhe qëndresa jonë këtu. Vjetë mas 20 asaj date të turpshme, 24 korrikut, ku ne rezistuam dhe treguam forcën tonë, dhe prandaj për në memorien time do ngelet e pa vdekshme ajo ditë, derisa të mbyll syt, filloi i lodhuri i Surrelit ta kthente atë lojë që bëri Velia në 2018-ën, filloi ta luante vetë. Ai që luan me Facebookun, ai që e drejton shtetin nga Facebooku, ai ka pak puzete që ai quan Facebook. Dhe filloi të na nxirrte prapë këtë historinë e artistëve të gjitha gënjeshtra, kush është pro, kush është kundër, duke gënjur, turpi më i madh është të gënjej një kryeministër, po ky pse ka problem fare gënjeshtën aq më pak ky tjetri, histerike e bashkisë. Dhe tani na nxjerrin prapë këtë lojën. Dhe bukur është se edhe e kanë vendosur për të prishur dhe pastaj bëjnë sondazhin. A kuptoti, bëjnë atë si biçim peticioni, më budallik nuk ka. Dhe vazhdojnë me këtë teorinë kush si qysh tek dhe janë aq pamend sa që ajo lojë u konsumua para 2 vjetësh. Dhe në këto 2 vjet të gjithë shqiptarët e kanë parë se çfarë ndodh. E kanë parë që Rali bia që s'kemi lek për të bërë teatrin. Sepse e hodhën vetë poshtë kur thanë i gjetëm lekët. Tani thonë gjetëm kredi, ndërkohë që ne i kemi gjetur lekët me Europa Nostrën. Dhe i rikthehen prapë kësaj lojës për të përçarë komunitetin e artistëve, se e kanë shumë qef, dhe na nxjerrin teorit kush tha çfarë, dhe luajnë me emrat e figurave kombëtare. Sepse ka dalë profesor Berti, i cili ka thënë me gojnë e vetë në një telefonat që nuk ka firmosur kur për prishjen e teatrit. Dhe unë pyes këta të qarturit e pushtetit, kujti leverdis kjo? Vetëm atyre. Po u linë pyetja pse u leverdis vetëm atyre, kryeministrit edhe histerikes së vogël të bashkisë, që është i palishëm dhe i pavotuar. Kujti, pse duan të përçajnë ata komunitetin? Sepse e din që po nuk u përçan dot komunitetet, ata marrin fund për 3 sekonda. Pra shikoni me çfarë metodash mbajnë pushtetin këta njerëz. Shikoni me çfarë metodash këta duan të sundojnë. Dhe gjithë kjo energji, gjithë kjo zezon që kanë brenda këta 2 tipet, gjithë kjo raskapitje, ndërkohë që mund të bënin një gjë shumë të denjë të dy. Nëse do ishin qytetar, nëse do ishin çik patriot, thjesht t'i bënin gjëra të mirë. Edhe bëjnë shumë kollaj gjëra të mirë, se s'ka asgjë të re në këtë diell. I ka bërë bota para nesh, mjafton t'i aplikosh. Po nuk duan t'i bëjnë mirë gjërat. Sepse po të donin t'i bënin gjërat mirë, do bëheshin. Se vullneti dhe dëshira e popullit është. E tyrja nuk është. Prandaj unë i kam akuzuar prej vitesh si anti-shqiptar. Sepse ata nuk e duan këtë kombë dhe prandaj përpiqen ta përçajnë. Po e bukur është se janë aq sharlatan të dy, sa që del ai tjetri dhe i përgënjeshtron. Dhe çfarë i mbeti? Çfarë fytyre i mbetet i pushtetit të qartur? Çfarë fytyre i mbetet? Ju do thoni nuk kanë fytyrë. Po, nuk kanë fytyrë. Dhe s'kan për të pasur kurrë përderisa popullin e shikojnë si një mjet shfrytëzimi për të mbushur çepat e tyre, se janë miliarderë, janë miliarderë, nuk din as vetë sa kanë dhe ku i kanë. Dhe e gjitha kjo, për çfarë? Të bësh të vuash një popull të tërë për veten tënde? Në çvend të botës ekziston kjo gjë përveç se në diktaturë. Se shpesh herë më kanë thënë, më nërë egzageron ti se nuk jemi në diktaturë. Jo, kjo logjik është diktaturë. Dhe tani jemi në diktaturë. Për ça gazetarët,
fyej, ofendo, për qa artistët, fyej, ofendo, dhe kush, ca njerëz si s'kan pik morali, që s'kan asnjë lloj integriteti njerëzor, që nuk kanë asgjë të mbjell bukur brenda tyre në kuptimin metaforik të fjalës, po janë shkretir brenda. Dhe prandaj rrihet dhe trajtohet si kafsha i fëmijë. Sepse amplifikohet poshtë gjithë zona që ty njerëz kanë në shpirtin e tyre. Dhe ja pse jemi në këtë gjendje shqiptar. Dhe ja pse është ora kur ne duhet të ngrihemi se kështu nuk vazhdohet më. Kështu nuk mund të vazhdohet më. Sepse në qoftë se rrëzojmë këta dy gangster, po unë i quaj gangster se mënyra si operojnë ata si veprojnë të është rrugaqërore, gangstereske. Në qoftë se rrëzojmë këta dhe ata që do vinë mbrapa, do kenë frikë. Sepse për fat keq, politika shqiptare njeh vetëm një gjuhë, presionin. Nuk njeh logjikën, nuk njeh të mirën. Thot, okej, të bëj ca gjëra të mira për vendin tim. Që dhe nesër pas nesër, kur t'iki nga posti, ose dhe nga jeta fare, se njerëz jemi një ditë vdesin, populli thot, filan kryeministër bëri këtë. Shqiptar, do vazhdojmë të zgjedhim njerëz të liq? Do vazhdojmë të gënjehemi nga përçarja? Do vazhdojmë të gënjehemi nga propaganda e ulët? Nëse do vazhdojmë kështu do mbetemi. Caligula është në rënje, është në ikje, është i mbaruar. Por është ky Neroni këtu, kjo histerike e bashkisë. Ai është merri më i madh dhe për fat lajmi i mirë për ty, më histerike e bashkisë, se ke qefti këtë lajmi më i mirë, është që e kanë kuptuar të gjithë shqiptarët, edhe të tut, se çfarë mostre je. Prandaj varri jot politik, është metaforike se je trem. Është varri politik është metaforike, është figurative, është aq i thellë sa që kur të biesh brenda momentin do bësh aq zhurmë sa ti se ke idenë. Po nuk të ndihmojnë dot. Rrugë të mbarë në fundin tënd politik, sepse e meriton. Ti je i zi. Unë kaq kisha për të thënë, mikrofoni është i hapur, kush të doj, le të shprehet.